Mirëmëngjesi për të tonë. Ju përshëndet King Rasi të dhëmë peja në vere. Ju betona që kur më një s'kom e pi. As nuk pi kokra mo, as nuk pi raki, as nuk pi drogë, as nuk pi sendet. Ju kërkoj falje publikisht për cicën fjalë pist. Kur një s'kom e ndo, as keni më një të shoh, as keni më një të fliq, as keni më një të bo, as një më marri, as një që të më thonë që është negative për gojës tem. Ju betona. Prej natit hasmit, se s'keni më mujtë kur më mërcu, as ku më mujtë, s'keni më mujtë më kur kur që më ushtime bëhen. Më në në që që shumoj, pa flejt, pa sokoli. Do t'i pështet në Allahit, ndihma më e madhe jemja që është ndihma e Zotit, mes meje dhe mes tina dhe ju betone e dha besën shqiptarët që për jetë pas ku me pi, as për jetë s'keni më një të fliq. Pasha Allah që më ka fërë shpjetin. Për shka kom pi të kokra, kom pi raki, kom pi të në cesat i kom bo. Po nuk do t'jem ai njeri më, ju betona të Allahi që kini më që titën. Nuk ka TikTok njëherë, nuk e di kur, po une do të këshyr një mas por mos vetë më shëru pak, më orë veti, edhe do t'i do t'i bëj lojtë e mija dhe ju falënderit të tona të asim super tani. Mos më shkruni, mos më vetni, mos më therni, s'tu me fol me kërkon, s'tu mi kthy kërkuj komente, kur gjyq. Unë jam mirë, shyqyr për Allahit jam mirë, ndodhën të sene që s'duhet me ndodhë, pas kemi që me bo. Kur të pish raki, pish ceza, bësh budllakina, ndodh gjithçka. Në qanë një zi, Zoti ku me ndodh. Si të lypsh edhe gjonë. Edhe kjo është edhe në kum lyp shumë të sene dhe i kum gjetë. Por ata jo përshëndetje të tonëve, kalofshit sa ma mirë.